Mendoj që nuk ishte shumë i vështirë për një person që do kishte mësuar, do ishte përgatitur. Me të mbarë se çdo gjë nga përgatitja sistematike. Këta janë disa prej maturantëve me rezultatet më të mira në provimin hyrës në programin mjekësi e përgjithshme, një testim ky zhvilluar për herë të parë këtë vit. Maturantët u pritën nga Ministri i Arsimit dhe Sportit e Viskushi, me të cilën ndan opinionet dhe sugjerimet e tyre. Qëllimi ynë pra është që ne duke u bazuar në mendimet tuaja dhe në rezultatet që patëm gjatë zbatimit të vitit të parë, të reflektojmë që të bëjmë përmirësimet e duhura për vitin tjetër dhe pse jo ta shtrim këtë metodë, këtë mekanizëm të ri, edhe për programet të tjera studimi, apo ndoshta edhe për provimet e maturës. Maturanti që shkëlqeu në provimin e informatizuar për degën mjekësi e përgjithshme ishte Joen Kreka, nga shkolla e mesme Gjuve të Huesin Vokshi, i cili jo vetëm mori 99 pikë, por dhe gjatë 3 viteve të maturës rezultoi me 10 absolute.